Që thoni ju, ditën e sotme jam në zonën që njihet si Llixhat e Përmetit. Dua t'ju tregoj pak 2 sekonda komplet zonën, sa bukur është. Këtu kam parkuar makinën. Është një parking përpara se të futesh, kushton 2000 lekë të vjetra, nuk është se do harxoheni shumë, por nuk e di si do kaloj tani. Si kaloni ju këtu te ta? Këtu? Por momenti këtu nuk kemi paguar asnjë lek për të futur, po më merr mendja edhe ky vend do bëhet vitin e ardhshëm me pagesë njësoj siç bën Syrin e Kaltër. Shikoni edhe pak këto shtëpiat e drurit, por do të keni parasysh që po erdhën në orën e drekës, bëhet një vapë shumë e madhe, rruga është akoma do dhe disa minuta për të arritur aty, kështu që merrni ato kapele se do vdisni vape. Rruga që bëra me makinë nuk është se ishte shumë shumë e mirë, po ishte shumë normale për t'u kaluar edhe me makina të vogla. Në këto momente dua t'ju tregoj pak të ndërtesën gjigante që ka bërë qeveria kohët e fundit. Duket si ato ndërtimet alpine në Zvicër, por edhe më bukur. Besoj keni parë që të gjithë lajmet e kohëve të fundit, ku pati një problem me vaskat gjatë ndërtimit të tyre. Për mua është hera e parë që vi këto llixha, nuk kam qenë kurrë më parë këtu, nuk do merrem fare nëse kanë apo s'kanë ujë, ju do leni komentet e juaja, po thjesht dua t'ju tregoj pak si duken sot data 11 korrik. Normalisht kjo video shumë e shkurtër për t'ju treguar të gjithë efektet kuruese të këtyre ujërave. Besoj i dini vetë më mirë përpara se të vini këtu. Kaq ishte video për sot. Kam ngel pa mend fare te ky vend. Ciao.